Në fshatin Semenisht të Epërm, që gjendet në komunën e Sarajit, prej kohësh jeton vetëm një familje. Përveç izolimit, edhe ata pak banor të mbetur të fshatit, druajnë se fëmijet do të mbesin të pashkulluar. Ata janë në hall me rrugën që ua bëjnë fëmijet çdo ditë, me që ecin gati 2 km deri te shkolla. Fëmijet kanë shumë rrëfime për të treguar për peripecit që u kanë ndodhur në të kaluarën. Frigën thonë se nuk mundet askush me ua larguar nga mendja. A është larkë prej të shpia dhe vjetë shkolla? Po. Me shka shkoni? Në kam, më përbalt. Sa i duhet me shku dhe rjaqen? Sa minuta? Nja 20 minuta. Edhe Isma e vogël, vajza kësaj familje, thot se çdo ditë kanë frikë gjatë rrugës që bëjnë për të shkuar në shkollë. Deri të artë kishin shumë vështirë, ka qenë edhe shumë balt, s'mojna me artë sepse edhe ka qenë frigohemi. Të shkolla kushtet janë shumë vështira, kur bieshi na heshi vimrejna dhe që kështu është shumë e vështirë. Në hall të madh janë edhe prindërit e kësaj familje, të cilët thonë se nuk kanë zgjidhje tjetër. Mit shkojnë 2 km tepër, shkojnë në kom. Herët sa pa me më tërë, dinjë ka konë vdora, që konë gjimë smetë. Pak e pastru me traktora, me se, ti konë mu vetë kina traktora të topë. Ky fshat dikur kishte mbi 50 familje, ndërse tani jeton vetëm një. Banorët thonë se shkaku për largimin e tyre ishte mungesa e perspektives në këtë fshat. Do, ma, kishtu, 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 kisht